Ka bashkia, ka bashkia. Zoti kryeministër. Zoti kryeministër, Ku janë na këto thoni dy Po, fjalë mund për t'ju them mediat. tre fjalë. Po, ku janë këta të tjerë? Hajde çikoj. Hajde një pak. këtu. Jo, jo, prit, hajde çikoj. Hajde më. Media, media. Si përfundoi takimi? Do me thënë, me, me 35, 30, me 34 qytetarë të Durrësit, e, përfaqësues të familjeve që kanë këtë problematikë. Kemi folur rreth 2 orë e gjysmë dhe ata e kanë hallin. Dhe me ta kemi folur dhe biseda ka qenë absolutisht e, e, konstruktive me opinione të ndryshme për konstruktive, ndërkohë që e, 35 të tjerë atje që nuk përfaqësojnë as qytetin, as qytetarët, po përfaqësojnë vetëm hallin e një 80 e kusur vjeçari të rrjedhur nga çdo lloj e, e, rruge të arsyes, krijojnë situata që janë qesharake dhe që tregojnë se ku është katandisur ajo farë partie. Ndërsa për sa i përket problemit të vërtet, problemit të qytetarëve dhe të projektit, kemi rënë dakord dhe se si do të shkojmë përpara, qoftë me atë ë, verifikim nevojshëm për disa objekte që janë objekte që mund të kenë vlera të trashëgimisë kulturore, qoftë me disa variante për shpronësimin dhe dëshpërblimin. Kjo Pra, do nuk të jetë rruga. Nuk do ketë prishje së shpejti? Jo, do ketë prishje, patjetër, projekti nuk do të ndalet, projekti do të zbatohet, por ë, do të bëjmë një verifikim për disa shtëpi që janë ë, trashëgimi kulturore, të pretenduara dhe njëkohësisht dhe janë një grup i vogël shtëpish që nuk kanë marrë ë regjistrimin në hipotekë, pavarësisht se janë aty prej shumë shumë vitesh. Kështu që kjo këto janë dy problematika që do të shohim. Vlera e shpronësimit E do kemi shihet? e kemi diskutuar atje brenda edhe çështjen e çmimit, edhe e kemi diskutuar që do duhet shohim, do duhet shohim uh, referencat e reja. Faleminderit. Po për neve përgjigje.